Përshëndetje dhe mirë se po takohemi në Zënës të Dashur. Me ju sot jam unë mësuesi Adi Fete. Bashk do të mbajmë orën e lëndës së gjuhës amtare. Njësia mësimore për sot është alfabeti. Abetaret i hapni faqe 98-99. Derisa ju të përgaditemi me abetaret, unë për ju kam përgaditur një gjegjës. E lecojmë bashk dhe mundoni ta gjeni se për kënd bëhet fjalë. Por si motra rojmë bashk, jemi plot 36, që të gjitha emër kemi, a e dini cilat jemi? Po besoj që të gjithë tani më e gjetët se kjo gjëgjës po fletë për shkronjat. Pra, në basë të gjëgjëzës që e dëgjuam, sa shkronja themi se i ka alfabeti i gjuhës Shqipe? Pra, alfabeti i gjuhës Shqipe ka 36 shkronja. Pra, alfabeti i gjuhës Shqipe ka 36 shkronja. Po beso që tani më abetarë di keni hapur dhe po i shihni shkronjat. Do të fillojmë shkronjat me radhë, duke i parë dhe ju figurat që i keni paraqitura në abetare. Pra, si shkronje parë është shkronja A. A, Ariu. Por ju mund të gjeni edhe emrat të tjerë me këtë shkronjë. Dhe shumë, pra, shumë emrat të tjerë. Mandej me radhës vjen shkronja B. Mandej shkronja C. Shkronja Q, Q e fort. Shkronja D, dielli. Shkronja D, dhëmbi. Shkronja E, elefanti. Shkronja Ë, ëmbëlsira. Shkronja F, flutura. Shkronja G, gomari. Shkronja G, gjeli. Shkronja H, hëna. Shkronja I, iriqi. Shkronja J, jeleku. Shkronja K, kali. L, lapsi. Mandej vjen shkronja L, llamba. Shkronja M, molla. Shkronja N, nënta. Nj, njëshi. O, ora. P, pica. Po besoj që dhe ju po i përtjelni me radha, po jo. Q, qershia. Mandej R, roboti. R, rushi. S, stop. Shkronja Sh, ku me shkronjën Sh, kemi marrë shembull shkronjat, ku edhe ju i keni në abetare. T, televizori. F, thesi. U, ura. V, violina. Z, dzica. Gj, gjuqi. Y, ylberi. Z, zemra. Dhe shkronja e fundit, shkronja Zh, zhapiku. Pra, këtu jenë të paraqitura të 36 shkronjat e alfabetit të gjuhës Shqipe. Po, nga 36 shkronjat e alfabetit të gjuhës Shqipe, sa zanore ka gjithsej gjuha jonë? Pra, alfabeti i gjuhës Shqipe ka 7 zanore. E dini ju cilat janë ato? Po besoj se derisa keni mësuar shkronjat me radhë, keni mësuar cilat kanë qenë zanore. Por ne do t'i përmendim, po besoj që edhe ju do t'i lexoni bashkë me mua zanoret e gjuhës Shqipe. Zanoria e parë është zanoria A, E, Ë, I, O, U,
dhe zanoria y. Pra, këtu kemi të paracitura 7 zanoret e gjuhës Shqipe. Thamë se gjuha Shqipe kishte 36 shkronja, prej tyre pra janë 7 zanore. Pyetja e radhës është, sa bashtinglore ka alfabeti i gjuhës Shqipe? Alfabeti i gjuhës Shqipe ka 29 shkronja bashtinglore. Ato janë B, C, Q, D, D, F, G, G, H, J, K, L, L, M, N, Nj, O-ja nuk është P, Q, R, R, S, Sh, T, F, V, Z, G, Z, dhe bashtingloria e fundit, bashtingloria Zh. Pra, këtu, si që po i shini, kemi 29 bashtingloret, dërsa këto me ngjyrë të kuqe të cilat i kam paraqitur, këto shkronjat me të kuqe, pra, janë shkronja dyshe, sepse po formohen nga dy grafike bashk. Pra, nga 29 bashtinglore që pam, pas kem shkronja dyshe. Shkronjat i kemi mësuar. Mirë po, nëse bashkojmë, dhe të një bashtinglore me një zanore, çfarë mendoni se krijojmë? Ju derisa kemi mësuar shkronjat, në vazhdimësi kemi shkruar, po besoj, edhe rokja, po? Pra, nëse shkruajmë bashtinglore bashk me një zanore, krijojmë rokje. Për shembull, bashtingloria L, kur bashkohet me zanoren U, krijojmë rokjen Lu. Ndërsa, bashtingloria L, kur bashkohet me zanoren E, krijojmë rokjen Le. Pra, tash kur to dy rokje i bashkojnë, krijohet fjala lule. Pra, nga rokjet krijojmë fjalë. Shkuam me radhë, pra, nga shkronjat rokje dhe nga rokjet krijojmë fjalë. Tani kemi një detyrë ku kërkohet të plotësojmë me shkronjat e duhura. I kemi shkronjat dhe nëse vendosim shkronjën e duhur, do të krijojmë fjalë me kuptim. Tek fjala e parë, çka mendoni? Cilën shkronjë duhet ta vendosim? Shkronjën që duhet ta vendosim është shkronja O. Cilën fjalë krijuam? E lexojmë bashkë. Zanore. Pra, krijuam fjalën zanore. Po tek fjala e radhës, e kemi shkronjën P, mirë po për mungon. Shkronja e dytë, ata. Cilën shkronjë duhet ta vendosim që të fitojmë fjalën e duhur? E provojmë? Pjata. Pra, momentin që vendosëm shkronjën J, fituam fjalën pjata. Mandej kemi fle, mand po mungon një shkronjë dhe është ore. Cilën shkronjë duhet ta vendosim aty? E gjetët? Fle, tore. Po tek fjala e fundit, P, I, po mungon një shkronjë, O, T, E. Cilën shkronjë duhet ta vendosim këtu që të fitojmë një fjalë të saktë? E provojmë? E gjetët ju? Po shpresoj se e keni gjetur. Nëse vendosim shkronjën L, fitojmë fjalën pilote. Ju pëlqen të jeni pilote dhe ju? Sigurisht se po. E tani kemi të rëndisim fjalët dhe të krijojmë fjali. Pra, kërkesa thot, rënditni fjalët dhe krijoni fjali. Kemi fjalë të përzira. Për shembull është një tuf, bëri, donika dhe melule.
si mund t'i rendisim këto fjalë në mënyrë që të krijojmë fjali. Po provoni edhe ju atje? Pra, nëse këto fjali rendisim drejt, do t'a krijojmë fjalin, do Nika bëri një tuf me lule. Pra, Donika bëri një tuf me lule. Fjalia fillon me shkronjë të madhe dhe mbaron me shenjë të piksimit. Në këtë rast, kemi pikën si shenjë piksimi. Kemi edhe disa fjalë të përzira, nga të cilat kërkohet që ne të krijojmë fjalin. Fjalët janë të bukur, vizatoi, arta, një lule. Ne do t'i rendisim në atë formë në mënyrë që të krijojmë fjalën apo fjalin në këtë rast, fjalin me kuptim. Arta vizatoi një lule të bukur. Pra, nga fjalët që patëm më lart, krijuam fjalin. Arta vizatoi një lule të bukur. Pra, fjalia tham se fillon me shkronjë të madhe dhe mbaron me shenjë të piksimit, që edhe në këtë rast patëm shenjën e pikës. Tani në fund, erdhëm tek detyrat për ju. Detyra është kështu. Lexo dhe mëso me radhë shkronjat e gjuhës Shqipe. Pra, lexo dhe mëso me radhë shkronjat e gjuhës Shqipe. Gjej për se cilën shkronjë një fjalë dhe shkruaj në fletore. Pra, gjej për se cilën shkronjë një fjalë dhe shkruaj në fletore. Detyrat e punuara i përcjellni tek mësuesja juaj në formë elektronike, ku besoj që do t'i punoni pa përtesë dhe me përkushtimin që ju dini ta bëni në vazhdimësi. Deri në orën e ardhshme, suksese dhe mirëmbetje fëmijë të dashur.